Dhe derisa babai të sqarohet me djalin për atë që sapo ndodhi në shtëpinë e tyre, ne do të shkojmë në një tjetër shtëpi për të parë se çfarë ndodh atje. Bukra dhe vajza! Çka ke se ulëret? Si dhi i egër. Mirë. Si mos ulërasmi, ka gjithë natën që merr çuni Shabës në telefon. Au. E që të ka thonë kiqin mama? Po ku di unë se qa thoshe, sa budalliqe. O, je. Je nusja ime, do të marr për shpi. O, je. S'kam për tradhtu asnjëherë, do t'i gatush plakës time, kështu. Trashëgohesh kiqin mama. Qysh e kësha zoti ma? Ke folë me çunin Shabës telefon? Trashëgohesh, që të ka thonë tjetër? O, je tregoj mamë Po ku di unë ja bënte, ne duhem, i tha ti e di shumë mirë këtë. Po qa di unë, mami, unë s'e njoh fare atë, edhe ja mbylla telefonin direkt. Që sa i squthi është. Vetëm kur merr numër privat pastaj. Ashtu, ha? E, më tha, gjeje kush jam, tha. Kush ishte re? Po çuni Shabës, pra kush do ishte tjetër? Kush është? A e shef, e shef që çuni, alamet çuni s'qut. Origjinal si mreti vaktit, kur më gjute mu. Bote strategjira. Po se ka të gishta më goje në fashkallete. A në priste, priste si dilsha unë ke balkoni më ka tre. Po qa balkoni ma dje ke pas shpinë katun, private. Ka plasi një rante. S'ka rëndësi, dilsha në balkon. Edhe dilsha në tim balkon si princesha kaltër që të më shifte i mu. Li, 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 kishin mu mas janë strategjit e meshkujve me të bo për vete. Bravo i qoftë çunit Shabës. A shefti, alamet çuni. A shef, të ndjen, ai të ndjen, e di, unë të ndjen. Po qa më ndjen me mami, qa më do, ja fut kote dhe ti. E di ti ma qa është dashuria? Dashuria është të shikohesh, të ndjesh aromën. A, të ndjesh aromën, punë më dhe fartë, se keq për blej parfum 800 euro. Po q... Ja blejmi parfumin, ja japim, t'ja ndjesh aromën. Po qa lidhje ka parfumi, mami, dashuria është alkimi, po them. Do të thotë që ndjesh atë prekjen që të çon ekstaz në qiellin e shtatë, të drithëron ajo prekja. Qa theri? Prekjen, a? Preke çuni Shabës ty, a? Se e mësu keq ti ma që ke varën, që të preku, të preku i vit, e në që ma lam derë, s'ma mori për gru. Po qa thuni, ma? I ka të qeni, mo? I ka një? I ka një se veç mos e pasha që ke varën, pa ja qatorit, s'ka për t'ja lonë. Ta dish, i Po s'ka li- S'ke për ta prek çunin e Shabës deri ditë të dasmës, mos e diskuto. Po qa thumi, mami, po si më ka prek Che Guevara, më Che Guevara më ka mësu parimet me mami. Che Guevara më ka mësuar si të gjej njeriun që vdes për mua. Pa. Goce, kom pjellë unë ty më duket, s'ka pjellë Che Guevara. Ta gjej unë ty njeriun që vdes për ty. Më logojnë të shi se e kena diskutu 4 orë dje me Shabën në lokal atje të pi kafe, ti ke për të morë çunin e Shabës. Nuk e marr çunin e Shabës, si mund të rregulloj jetën time vetëm nga një macchiato e jotja tani? Unë e mosh liga ti, ignorante. Pse ri macchiato pim nëse? Se që jena në pa buksa, në pim koktejla. Koktejla capricciosa d'arrabbiata al sangue. O ma, harroje, nuk martohem me çunin e Shabës. Le që ta shpifte nga zëri, sikur kishte 100 vjet që pinte cigare. Alo, çuni i Shabës jam. Po të raft, po të raft plasja, e ke pasur radhin tatë pasqyrë si je? I mosh liga çuni Shabës ti. Po mirë, ky çuni Shabës ka një emër, mami, apo çuni Shabës? Po dëgjoni si e ka emrin? Ç'na duhet emri i mjafto që është çuni Shabës. Çuni Shabës. O ma, Qa? tregon çunin e Shabës, ti që edhe kur ecën rrugë me ma kokën kështu si dhe me koka para. Ka dalë të raft plasja, se është i bukur i dheut, po i pesho varëse Florinit, për nish kështu. Me se një, a i veç medaljonin si ka të vare, ka sa kaptina jote, ignorante. Që do ma shumë ti, që do? Prona në Durrës pa, prona në plazh pa, atje në Vlorë, në jug, prona në mes Tiranës pa. Po Që halli që du jete? prona tu me mami prona ti ka ai, që du prona tun? Pa, pra, pa. I ka ai pronat, mreti i kishte pronat, po kush i ka të shtise? Ignorante. Po qa brezi me Pastaj- 80 zët nuk din hiq. Pastaj, Po. unë e kam gjetur të dashurin në bibliotek. Qa theri? E kam gjetë të dashurin në bibliotek. E të raft plas. Nuk keni një gjuhë gjë, jo. Qa theri? Që kam, Mos e ma? thuj mua se si unë na fliq me Shabën, ignorante. O, mami- Që dashuri ke gjetë tëri? O mami, pa i dashurim ka një pasuri akoma më të madhe se çuni Shabës. Aaaa! Po pra! Ashtu e ndajmë çunën e shabës. Po shyqyr pra, ha? Kemi që dum. Po pra, Që pasuri e ka ky herë ma të modhe, a? Ma të madhe. Ma të modhe, a? Po. O, herë si moms, ma të modhe, a? Po, po. Thuj i herë që pasuri e ka. Librat ka. Të shplaf panuklla ishalla. Po që kemi ma? O mizerje! Si nuk mësovi qik, si nuk më ngjavi qik mu. Që është kjo pasuri librat, në i bibliotek modhe si kishim shpi, e dogja për të pështet, për të pjek gështenjat në dimëri. Që? Mirante. Që ki bomi? Që ne duhesh në biblioteka, nuk më shkote me model në kalltuqeve. Perallake. Harroj, nuk e marr çunën e S'ke për të marrë çunën e shabës në myllë gojën, s'ke për ta prek me dorë dhe ditën e dasmës, e ne, se jem mësu, doni me gjetë tashnoj nëpër diskoteka, jo, nëpër diskoteka, nëpër Facebooka, s'ka mo, as internet, shpi, as telefon. Dy muj para dasmës, s'ke për të myllë mrena, ditën e dasmës, s'ke për ta pa burrin. Qyshe? As përpara. Qa thu me ma?